Detajet e reja janë zbardhur nga dosja e prokurorisë lidhur me ngjarjet kriminale ku rezultojnë të përfshir dy vrasësit me pagesë, Nureddin Tumani dhe Henrik Hoxhaj. Në Elbasan, Suel Çela kishte ofruar 200.000 euro për të vrarë biznesmenin Elton Kila, i cili njihet me emrin Oti. Atentati ishte marrë përsipër nga Tumani më 29 mars të këtij viti, ditën kur mbeti i plagosur pranë paprit. Fillimisht Çela i çoi foton e biznesmenit në telefon Tumanit. Ky i fundit kishte kontaktuar Henrik Hoxhajn për të kryer eliminimin kundrejt pagesës prej 70.000 euro. Duke qenë se Henrik Hoxhaj nuk po e gjente Otin, Nureddini ka ardhur nga Kosova. Të dy organizuan planin për të kryer krimin, por që u dështoi. Unë isha para me BMW për të hapur rrugën dhe Nureddini pas meje. Para se të niseshim, Nureddini ka futur në automjetin BMW X5, dy automatik Kalashnikov, me fishek në folie dhe dy pistoleta. Nureddini do të qëndronte aty derisa unë ta njoftoja që kisha në sy personin që do të vrisnim. Në ikje sipër, kam kaluar para vendit ku shet makina personi që do të vrisnim dhe nuk e kam parë të ishte aty. Në një moment, Nureddini më pyeti me SMS, duke më thënë që edhe kjo ditë na iku bosh. Një tjetër dëshmi e dhënë nga Nureddin Tumani është se si avokati Alban Bengasi, i cili punonte për llogaritë të bandave, u kërkoi të vriste ish gruan duke ju ofruar 120.000 euro. Ai donte të hakmerri pasi kishte tradhtuar me shokun e ngushtë. Tumani tregoi se fillimisht Bengasi kishte kërkuar që ajo të dhunohej dhe t'i shkaktonin dëme të shumta. Këtë porosia kishte kërkuar Elio Bitrit. Pas kryerjes së porosisë, Tumani takon avokatin për t'i marrë parat, por ky fundit ishte i pakënaqur pasi ajo nuk kishte thyer as krah e as këmb. Avokati më shprehu pakënaqësi për punën e pabër dhe më pas më tha më mirë që shkoj kështu pasi më shtuar inati dhe dua ta eliminoj fare. Më ofroi çmimin 120.000 euro për ta bërë si punë. I thashë shumë pak për një femër. Më tha nëse nuk e bën ti, do t'i them Gjergj Sukalit ta bëj, pasi më ka një borxh për një nder, pasi e kam nxjerr nga burgu. Leonard Palushi, shefi krimeve në Elbasan, ka orientuar qëllimisht gabim hetimet për vrasjen e Emiliano Ramazanit në Elbasan në vitin 2020. Grupi hetimor ka faktuar lidhjen e Palushit me Erjon Alibein. Oficeri ka ndihmuar Alibein që të fusë në Kurth, Seit Manhasën dhe të birin me Talo Çelën. Në dosje sqarohet se me porositë e Erjon Alibej, Nureddin Tumani ka organizuar dhe koordinuar veprimet që arma e krimit e përdorur në vrasjen e Ramazanit të vendosej në një parkim në pronësitë të Seit Manhasa, shok me Talo Çelën. Nureddin Tumani ka deklaruar se Alibej donte që të krijonin konflikt midis Manhasave dhe grupit të Talos. Dëshmitë e Tumanit kanë nxjerrë në pa mënyrën e re të komunikimit mes antarëve të bandës. Bëhet fjalë për aplikacionet Matrix dhe Sky që përdoren nga antarët e grupeve kriminale për të shmangur përgjimet nga autoritetet. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.